presim gjinin. Bashta, lullet si me bashta, lullet, Sali pirisha! Po ku je, o gjin, po shaponeti, shaponeti! Po shqyqyr që po t'gjohet zër, o gjin, shqyqyr që po t'gjohet zër. Po shqyqyr që im zjedhje ti se kena 3 vjetë që jena silent. Ina të punu vetë me dridhje ka 3 vjetër ti. Fitore, sali pirisha! Ore, po ti pse po thu fitore, ju s'kene fitu akoma. O, da fitoj mërti, ka morë funë mërti, fitore, o, vetë pas fitu mërti, asja ka më të boti. Do bëhesh minister, e? Pas du minister mërti, o, vetë pas fitu më që ka më të boti. Pas ka premtu basha na i post të rëndësishëm. O, nuk e duhet ti postin, jo, o, vesh pas e morëm kërë ministrin, o, ma e men që ka më për të bohë. Po, me ja e morët kërë ministrin, ja fitoj për dëja, që do bësh? Po, fitoj për dëja? Po, morëm kërë ministrin mërti? O, pa e shkullat kërpur dhe të që ato ka kërë ministri asë të më halëm ti. Për kash? O, pa e hua me dhe omë ti. O, pa e shkullat, pa e shkullat, pa e shkullat, flakën kam të e vërti, piraman kam të vërti. O, pa e shkullat kërpur s'ka më halëm ti. Wow. Vërti. E të vashma. Po mirë. A ka ndo një nga këta të rinjt për të cilin ja vlen të bërtasë është ti ka i shumë se ngele Sali Berisha? Po, du të përdita, atë vesh pas në erë dhe mërti, po përkaq duhet pushteti ati, vesh me shkull kërpur dhe duhet pushteti, mas ne i për tri, ka tri për dëjë ati, ka tri, po nuk thërras do tërti, si mund ta thërrasun, elë vinë salë gji, janë gji, gji, elë vinë salë gji, po nuk delër ti, nuk delër ti, po ka në zëtër ti, gjelën, Ziu! Gjellon! Ziu! Ai, shqipët! Shqipët! Mishi kokën e ti! Eksistohet! Gjellon! Ziu! Po duhet këtë në i njeri tjetër nga pëtëja për cilin ja vlenë për të asështë? Po ka ti, ka, po së mdenër ti, po së mdenër ti! Po si mund të thërras unër ti, gazë me në dëbarë dhi, gazë me bene linde këllë i si, bene linde, po nuk denër ti, po kane zetër ti, muli! Po tani duhet këtë në një nga pëdëja dreqje e mori që ta mbush shpirtin kur i threte e mren. Ka ti, përveshit, ka! Ajo është drita, duma! Aaaaaa!